Duam që të shohim një jetën parlamentare, një majorancë dhe një opozitë të vërtetë. Duam që të shohim pjesën më elitare të shoqërisë, duam të shohim që ato janë të vërtetë në ato që thonë, dhe jo një gjë të thonë dhe një gjë të bëjnë. Mund të jetë shumë ashpër retorika midis tyre, por duhet të jetë vërtetë. Duhet të jetë vërtetë. Ndërkohë që ka kohë për mënyrë të veçantë 10 vitet e fundit kjo rënja në performancë, rënja në artikulim, rënja e besimit janë të prekshme, nuk fshihen më. Nuk puni me faj ju në këtë rast për këtë rënje. Mos interesim të njerëzve për të ngritur në karrierë, për të përfaqësuar një komunitet të caktuar, interesat e tyre në institucionet e vendit, drejtuesit e partive politike, mënyrën se si organizohet jeta politike në vend, në fakt. Tash, politika në çdo vend është shumë ashpër, nuk është lehtë. Shumë më dëshirojnë që të jenë politikë, sepse është një perceptim dhe nuk e kanë gabim që po të hysh në politikë do bësh i pasur. Gjëja më turpshme në fakt, por që është një realitet. Sepse nuk mund të themi jo për një gjë që ekziston. Nërkohë që politika është krijuar, sistemi pluralist është menduar dhe aplikuar si një mundësi për t'i shërbyer të tjerëve, jo për të pasuruar veten. Kështu që ka shumë njerëz të cilët kanë një edukat, kanë një formim që nuk ja lejojnë vetës që edhe të përdoren, por edhe që frytëzojnë postin për të bërë para. Nërkohë që ato mund të merren me biznes dhe të bëjnë para. Prandaj janë të ndara gjërat. Biznesi një drejtim që presupozon qëllimi kryesor të saj, fitimin, dhe është ligjore, dhe politika që duhet i shërbësh të tjerëve. Problemi është se këtu janë përzier gjërat dhe politika është bërë një farë mënyre një biznes pasurimi shumë i shpejtë dhe shumë i pandershëm. Mund të ketë dhe prej atyre njerëzve që nuk duan që të bëhen pjesë e kësaj këti ambienti që nuk du t'ishte kështu, se s'du me përdor një fjallë tjetër. Por nga ana tjetër, ka ndodhë që këto kohët e fundit, liderët nuk duan afër vetës njerëz me autoritet të fort moral, njerëz me personalitet të fort, njerëz që janë të ndëruar në komunitetet e tyre, me reputacion dhe me performancë të lartë në profesionet e tyre. Tashi, unë e di që politika nuk bësh më njëherë. Por nga eksperienca kam një model. Kur kam hyrë për herë të parë në politikë, në parlamentin e Shqipërisë, ishte elita e vendit tonë. Ishin ekonomistat më të mirë, ishin pedagogët më të ndëruar, ishin inxhinierët më të zotë, ishin arkitektë, ishin në fushën e bujqësisë më të mirë, më të respektuar, dhe njerëz të ndershëm, me integritet në qenien e tyre. Nuk ishin politikanë. Por, po të mos ndodhte në anë të shtata, unë jam e sigurë se ato do bëheshin, një pjesë e tyre do bëheshin politikanë edhe do ishin të suksesshëm. Ndërkohë që gjërat pastaj urzuan që të gjitha dhe sot jemi në një realitet ku gjëja ka degraduar dhe degeneruar shumë sa kishte dhe kryetar partish që vendosnin në listat e deputetëve emrat të cilët pagunin para për postin. Dhe ajo që shohim sot në skenën, në arenën parlamentare, është pikërisht këtë degradim i kryetarëve, jo të atyre që janë ato, ato kanë pagu paret një pjesë për tyre, po të kryetarëve që kanë degeneru qenunit deputet në atë gradë që njerëzit nuk është se ndjekon më parlamentin, dhe në këtë aspekt kanë drejt që kanë tërzuar besimin.